Selin e Aleansa Atlantiku të Veriut, midis me sekretarin e përgjithshëm, presidentin e Serbisë Vučić dhe kryeministin e Kosovës Albin Kurti. Ky takim, në këtë takim, sekretari i përgjithshëm Jens Stoltenberg përsëriti vendosmërin e NATO-s për të garantuar stabilitetin e Kosovës. Stabiliteti Kosovës është stabilitet për rajonin dhe më gjërë. Dhe këtu morën një mesazh të fortë dhe të qartë të gjithë ata të cilët punojnë për projektin e Putinit në Balkan, Aleksandar Vučić, por dhe si vllau i tij Edi Rama. Po kështu, sekretari i përgjithshëm kërkoi palëve që kundërshtit të zgjidhin me dialog dhe mbështesim plotësisht këtë qëndrim të sekretarit përgjithshëm, si një qëndrim që kontribon në mënyrë palësore në paqen dhe stabilitetin e rajonit tonë. Të nesërmen e takimit me sekretarin e përgjithshëm, kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe prezidenti i Serbisë Aleksandar Vučić zhvilluan takime me përfaqësuesin e lartë të Bashkimit Evropian për Politikën e Jashtme dhe Sigurinë, zotin Josep Borrell, dhe emisarin e Bashkimit Evropian për Ballkanin, për dialogun Kosovë-Serbi, zotin Lajçak. Në takim mund të themi se edhe ky takim, ndonëse nuk pati rezultate konkrete për çështjet, ishte pozitiv, sepse të dy palët ranë dakord që mos bëjnë shumë diplomacinë e altoparlantit, por të vazhdojnë bisedimet dhe negociatat, dhe urojmë që të dominoj arsyeja Beogradit të heqë dorë nga projekti i Putinit për të hapur një konflikt të ri në Ballkan. Të gjitha çfarë unë kam lexuar, deklarata të pa anshme, flasin se çështja e targave dhe e letër njoftimeve, siç e kërkon qeveria e Kosovës, është e parashikuar në marrëveshjet e më parshme të arritura midis dy palëve në Bruxelles. Dhe qeveria Kosovës pra o insiston në zbatimin e atyre marrëveshjeve. Sidoqoftë, unë mendoj dhe besoj se dialogu midis palëve është i domosdoshëm për kapërcimin e krizës të krijuar nga qëndrime absolutisht të pa mbështetura në marrëveshje të Aleksandar Vučić ndaj problemit të targave dhe letër njoftimeve të serbëve në Kosovë. Faleminderit.